Jake Benzaken drejton varkën e tij të vogël drejt një formacioni të çuditshëm kripor që ka dalë mbi sipërfaqen e detit të vdekur. Deri vonë këto formacione ishin të gjitha nën ujë, por deti po tkurret me shpejtësi. Ai beson se mjedisi i veçantë i detit të vdekur, pika më ulët në tokë, duhet të mbrohet. I think that the Dead Sea belongs to the world. Unë mendoj se deti i vdekur i përket botës. Ky është i vetmi vend në botë i këtij lloji, nuk ka asgjë të ngjashme në botë. Dhe unë mendoj se duhet ta mbrojmë atë, thot ai. Tkurja e detit të vdekur është dokumentuar për vite me radhë nga organizata Projekti i Ringjalljes së Detit të Vdekur. The Dead Sea is actually right now in the lowest in recorded. Deti i vdekur është aktualisht në pikën më të ulët të regjistruar ndonjëherë. Ne po humbasim sasi ujit të barazvlefshme me sasinë e ujit në 600 pishina olimpike në ditë. Po përpiqemi të bëjmë gjithçka që të kemi një vizion për të rimëkëmbur rrjedhën historike për të shpëtuar detin e vdekur me çdo mënyrë, thot Noam Bedein nga Projekti i Ringjalljes së Detit të Vdekur. Burimi kryesor i ujit të detit të vdekur është lumi Jordan, por rrjedha e tij është paksuar në mënyrë drastike nga mungesa e rreshjeve dhe mungesa e ujit në këtë rajon shkretëtire. Ndryshimi i klimës ka çuar në shfaqjen e papritur të mbi 6000 gropave të mëdha dhe të rrezikshme, duke shkatëruar industrinë turistike në këtë zonë. Disa artistë mjedisor izraelit po përpiqen të rrisin ndërgjegjësimin mbi tkurjen e detit të vdekur dhe shfaqjen e gropave të rrezikshme përmes vallëzimit, ekspozitave fotografike dhe artit me tema mjedisore. Metafora e vijave të kuqe është një referencë për enet e gjakut të nënës natyrë. Unë e shoh të gjithë këtë zonë si një profeci të asaj që do të ndodhë në botë nëse nuk do të kujdesemi për natyrën, thot artisti dhe aktivisti mjedisit Doron Gazit. Klinikat e terapisë klimatike të detit të vdekur kanë trajtuar mira pacientë që vuajnë nga sëmundjet e lëkurës dhe problemet të frymarrjes. Ato shfrytëzojnë kushtet e ralla mjedisore të rajonit duke përfshirë nivelet e larta të oksigjenit, rrezet ultraviolës dhe ujin me minerale. Tani një studim i ri tregon se mjedisi i detit të vdekur mund të ndihmojë edhe pacientët me COVID-19. It is the first time that we can see. Për herë të parë ne po shohim se rrezet ultraviolës mund të jenë të dobishme për pacientët me COVID-19. Në studimin e fundit kemi mësuar se këto rreze mund të parandalojnë vdekjet nga COVID-19, thot Dr. Marko Harari nga klinika DMZ. Ambientalistët këtu thonë se ka shumë arsye për të shpëtuar detin e vdekur dhe shpresojnë se ky studim do të rrisë ndërgjegjësimin për atë që duhet bërë për të ndalur tkurjen e mëtejshme të tij.